Një pjesë akademikëve vlerësojnë se marrëveshja e Prespës midis Shkupit të Athinës dhe Greqisë është marrëveshja më e mirë që ka mundur të arrihet ndonjëherë. Sipas akademikut Vlado Popovski, mundësia për një pakt më të mirë me Greqinë është vetëm iluzion. Absolutisht mendoj se nuk mundet të arrihej marrëveshja më e mirë sepse e njoh mirë historinë kombëtare greke. Sipas mendimit tim, fjalët se mund të ishte arritur marrëveshje më e mirë janë iluzion, dhe në këtë rast nuk ndihmojnë dhe nuk kanë asnjë rol pozitiv në këtë proces, deklaroi akademiku Vlado Popovski. Ndërkohë akademiku Vladu Kambovski propozon që vendi të vazhdojë të lidhë marrëveshje për bashkëpunim strategjik me të gjitha vendet e rajonit, përfshirë këtu edhe Shqipërinë e Kosovën. Megjithatë, ai theksoi se Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë angazhoi që ta ruajë emrin pa ndruar në Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë së Veriut. Propozimi ynë është që politika jonë përgjithësisht për çështjet e tilla të vazhdojnë me nisma të tilla dhe të punojnë në drejtim të firmosjes së marrëveshjeve të tilla me të gjithë qinjetan si me Shqipërinë, Serbinë dhe Kosovën, duke krijuar në këtë mënyrë një nisme të gjirë ballkanike, e cila përmes marrëveshjeve të këtilla për partneritet strategjik dhe bashkëpunim, sidomos në pjesën e mos ndryshimit të kufive, do të hap mundësinë për lidhjen e të gjitha vendeve dhe popujve në Ballkan, pohoi akademiku Vlado Kambovski. Ndërkohë, profesori Nano Ruzhin vlerëson se nëse Maqedonia vazhdon të nënshkruaj marrëveshje bashkëpunimi me vende tjera të Ballkanit, atëherë do të shndrohet në lider të paqes në rajon. Me këtë marrëveshje mbyllet çështja maqedonase, çështje e vjetër pothuajse një shekull, ndoshta edhe më shumë. Elementi i dytë i kësaj marrëveshje në Prespë është stabilizimi i marrëdhënieve bilaterale midis Greqisë dhe Maqedonisë, dhe më gjerë. Marrëveshja nuk është vetëm në funksion të NATO-s dhe Bashkimit Evropian, por është shumë e më shumë, është marrëveshje historike, tha profesori Nano Ruzhin. Akademikët në takim me gazetarët ku dhe shpalosën agjendën e konferencës shkencore që do të mbahet të martën me temën Marrëveshja e Prespës si marrëveshje evropiane, teksuan se qëndrimet e tyre nuk janë qëndrime zyrtare të akademisë, por pikpamje shkencore të njëta akademikëve, të cilët punojnë në qendrën për hulumtime strategjike.